Datën 24 mars isha me mujën në vodën e ti, kur rrëth orës 12 e ditës, në radio didhje e thirë Recep Selimi mujë Krasnicin. Recep Selimi kështë shifën 10 shi, kurse mujë kështë 506. E merë 506, lemrau për 10, lemruat muja. Thetë për momentin, Reza, për momentin dhe tash duke ndodhur një sëllë të shokët tonë. Vetëm kaqë. Tash ti muja për me sarut ku për ndodhë, në atë ko, onë personalisht, njësha vetëm Daudin, Davidi Isushën në atë ko. Oh. Nuk i njësha endë këta tjerë dhe Zahradinej. Tash muja thëtë, a banë konkretisht me ditë ku për ndodhë? Po. Oh. Tha, te Davidi ka përmenë. Mjaftu. Edhe ka mjaftu muja, unë gritë me herën kamë dhe thadë dhërë, pa tjetër na mja shqip dorëzat forcave serbe, mos me lotë gjitha më merë me glëzën për mja dhe të merën edhe me lefa. Me shpërcëndru dhe në pjesë tjera. Po, do të më selimu thadë gjithësyshta na punktin e Kijevës prapë. Realisht ishë selimuni jo ma herët, me 16 mars, se cejka ma herët. Edhe thashtë, e keshë vështirë mujen si të nëzirëm nga fshatës, sepse gjithë të dishtin sa është në Zvicër, bëhë mujen. Që është nëzirë nga fshatës, ishtë me mjekër të modhe, jam atosën, duke pa kem e pokër kush. Ka orë djallë jauzës në Sërgoshi, me një vetur të tibit Lada, e ka morë mujen, edhe ka nëzirë nga fshatës në mes të ditës, ishtë aksion që kuj ditën. Dhe e në dollit të fshatës, ti me takuar bashkë me mujen, ishte mujë Krasnici, one, Bedrigoshi, Lavian, Arsemer Zipi, Bekim Sholda. Dhe jemi njësë, ishëm në ku të maskuar endë, si, nuk ishëm dole hodhës. Dhe jemi njësë në detim të Kijevës. Por më afru në detim të Kijevës, onë bukër vështije se ishte herën i rafshët. Ishtë problem afru, afru. Pambulisa. Por të që të cej ka ma herët, mujë Krasnici nuk ka kry aksian asë një herë nga lërësia, për gjithë punë nga afërësia. Edhe jemi njësë, i më afruar. Edhe ishte i pori mujë Krasnici cili ja grabitë për lesi serve, i goditi dhe vërtoj. Me njëherë pas mujës në ne, që ishëm bashkë me mujën goditëm dhe ne me orë automatike. Por, e kom cekë në disa shkrimet mija, mujë Krasnici i ka përcev saqet e planifikuare. Për asyjes dhe kemë sa më shumë i vanu serbet në Kijev, më smelja, se ishtë njës një kolonë në zotë nga Prishtina me shkullë në Gluzan. Luftime. Luftime, atje ishtë dëmonë luft shumë e hatashme, po ishtë në kështi përvërcime për Prishtine. E vazhdoj muja betejnë, e vazhdojmë së boshkë me mujnë, betejnë aty duke shkëmby zjarë me policë serbë. Tani atë forcat të polici serbë si që njësën nga Prishtina o stacionohen në gjithë për në Kijevë dhe dole plonin mujë së mësakë se nuk duhet të merën edhe në netë, të mësë merën vetë me Glozjanin. Ka sëllimu muja ato me ka gjujtër me mërtoj disa herë. Mujë me thonë 5 apo 6 herë për edhe mërtoj s'ka gjujnë në punkt policisë, në stacion. Dhe shkëmbim ju me zjarë me styre, kanë zotër një kohë bukër gjatë. Deri i ka tregu dikush mujës në radilidhe të ashtë më kujtojtë saksisht se intensitetet i sulmit në Glozjan ka ra dëkshëm. Fosa serbe kishë ndështuhe në Glozjan. Edhe visë filloj të njësi më rësu, atëherë muja u bindë më tërhek për Kijevë, se nuk deke më tërhek. Në qoftë të kësa është nevoja ne do të vdesim të dhe të shpetojnë ata sepse kishëm përvoj të hidhër me që ndodhin në përkasë me herët. Edhe pra ata muja vazhdajt, më thonë vazhdu me dhe natë të kryi ma cëllim ato, por serbet të kohen mundë nga helikopteri. Prapë erdhë helikopteri, më kujtohet në radi gjithë i përgjajshëm, gjatë tëftimeve, e ljepshin në Glozjan helikopterin. Dërhinshin të Kijeva, do të në Kijevë pa tjetër marë helikopteri. Edhe tërheqja jo në prej Kijevës ishte shumë e vështirë. Sepse kishëm sëllim përvesë, kishëm ndaj atë blindav, ndaj snajperis dhe serbë, ndaj policëve, edhe nga helikopteri. Kemi arritur të tërhiqe me shumë vështësi. Jemi tërhekur ndaj në fshatin Cervik, edhe ato me kanë nëzonë njësi pak më të rru, edhe muja tha në qovë se nuk nda lufta në Glozjan, tha na du më shku sonë të pasëllimujnë të stacionin e Klin, policisë. Në qovë se atjen nuk nda du të më hinë qëtetë, sonë të mësë me nda luftën. Ishte në zgjendje dhe me nxesë në vazhdu me aksione. Ishte në zgjendje. E kështu ishte edhe aksionin 24 mars, por u informu muja si atje ka dështu Serbia në Glozjan, kishte pasë humbje policisë serbë në Glozjan, po ashtu edhe në radhë tona ishin vradi sa djem atje. Dhe tashti muja si sjell fytyra nga gëzimi si dështoj Serbia në Glozjan, filloj të këndoj këngën Voj Shqipni, mos të i marova, se djem tu e ndë janë zoldë. Edhe aja ditë kështu përfëndoj.